Pesodat e profesionistëve shëndetësor, oda e mjekëve, e farmacistëve, oda e stomatologëve, e fizioterapeutëve dhe oda e infermierëve kanë filluar të funksionojnë, por pa kompetenca të plota. Kryetarja e Odës e fizioterapeutëve Dafin Ibrahimi thotë se me gjithë përgatitjet për funksionim të duhur, ende kanë disa mangësi. Oda e fizioterapeutëve të Kosovës tash nga koriku i këtij viti, në fundi korikut, ka fillu me gjitha kompetencat e plota për funksionimin e rilicencimit. Ende jemi në funksionim pa kompjutera, pa printera. Ndërsa, kryetari i Odës e farmacistëve Zehadin Gashi thot se si Odë kanë pranuar kompetencën e fundit, atë rilicencimit, dhe nuk kanë probleme me funksionim. Oda farmacistëve ka kry obligimet e veta, si në procesin në mbarqes kompetencave, ashtu edhe në ushtrimin e funksionit saj. Ne kemi arrit që të kryojmë kushte për gjithë farmacistët e Kosovës që të rilicencohen, procesi cili fatkeqësisht këto 17 vitet e fundit nuk ishte bërë. Në Ministrinë e Shëndetësisë thonë se odave të profesionistëve shëndetësor kompetencat po u bartën në vazhdimësi. Kompetencat që u janë bartur kanë të bëjnë me çështjet etnike, rilicencimin dhe akreditimin e programeve për edukim të vazhdueshëm profesional. Kompetencat e tjera do t'u bartën në vazhdimësi deri në pavarësimin e tyre të plot dhe varësisht prej gatishmërisë së tyre për t'i ushtruar ato. Odat që kanë bashkëpunuar më tepër tashmë i kanë marrë përgjegjësitë e tyre dhe Ministria e Shëndetësisë pret që një zhvillim të tillë tash edhe tek Oda e mjekëve. Ndërsa në shoqatën e pacientëve thonë se funksionalizimi i plot i odave të profesionistëve shëndetësor po qalon shkaku i mungesës së vullnetit politik. Aty duhet një shtytje politike, si më thonë një përkaje, në ashtë për nivellit qeveritar, jo vetëm prej ministrit, që me fillu, me formu rregulloret pak më profesionale. Unë shoh për shembull tek oda stomatologëve, ka të lashe se bën rregullore, po kjo dalin probleme, do thotë nuk po muj me marr veten, po ipën ka pak kompetenca, por shkojnë ngadalë. Në odën e fizioterapeutëve dhe odën e farmacistëve thonë se si pas ligjit, kompetencat është dashur të bartën qysh në vitin 2016. Është e kalu më tepër se një vitin e gjysëm. Dhe normal që është shke ligji, janë të i kalu periudat e bartjes e kompetencave, pavarësimi, mbështetja, ka qenë mangët. Kanë mund të shkojnë pak më shpejt, mirë po dihet në institucione si çdo kund ekziston ajo birokracia e cila nuk e ka gabimin ta qyja është pengesën e adresume, po gjithë njërë ja barë tjetërit. Ndryshe nga oda fizioterapeutëve, farmacistëve, mamive dhe oda infermierve, oda e mjekve endë nuk ka pranuar kompetencat nga Ministria e Shëndetësisë. Si pas kryetare se kësa jode, Zylfie Hundozi, Ministria nuk ka dhenë kompetencat që i kanë kërkuar.